Kjo regjistruese për para vetit i ka pyetjet për regjistrim të popullsisë. E Fatmir Sulejmani nga Prishtina është njëri nga njerëzit e parë të cilët po e kryen këtë obligim për regjistrim të tij dhe familjes. Akon ndërtesa çase për personat në hapësirë të kufizuar. Ai thotë se pyetësori ishte mirë, por me pak ngarkesa. Po deri tash mirë. Paska boll ngarkesa, ko xhaxhon koka, po mirë, s'na pengon kurrë. E përveç kësaj familje, edhe lagja po njoftohen duke i vendosur këto broshura në dyert e shtëpive. Ushtruesi i detyrës së kryeshefit të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, Avni Kastrati, ka treguar për sfidat që do përballen qytetarët që nuk regjistrohen. Nëse një person nuk regjistrohet gjatë këtij procesi, gjatë kësaj periudhe, sigurisht që ata do të kenë sfida në tarmën për me qenë pjesë e institucionit, sepse nëse nuk janë në regjistra, llogarisi nuk ekziston. Kastrati thotë se gjobat për mos regjistrim janë nga 30 deri në 2000 euro. Arsyet e mos regjistrimit janë 5-6 arsyet. Ti mund të jesh i smut, ke shku për trajtim jashtë Kosovës, që besoj penaltia mund të qenë minimum 30 euro. Sepse edhe ashtu ti ke mund një tafërt me ia delegu informacionin, thash pyetjen thjeshta. Por në vetëm 2000 euro shkon vetëm nëse refuzon. Procesi i regjistrimit të popullsisë ka filluar nga premtja 5 prillit dhe do të vazhdojë deri më 17 maj.